Akuzat e Lulzim Bashës dhe Gazmin Bardhi se Foltoria Berishës nuk kam ledhur dot asnjë të katërt të firmave që duhen nga delegatet për thirrë kuvendin kombëtar të PD-s, i është përgjigjur Edi Paloka i cili ka ftuar gazetarët, duke u hapur kasafortin e tij ku mbahen 4200 firma të dorëzuara pak ditë më parë nga Berisha. Paloka tha se ai ka numëruar dhe ndorëzuar 4200 firma dhe janë formular të plotësuar nga delegatet. Unë kam deklaruar që ditën e parë kur u depozituan formular, që në zyrën time kanë ardhur 4200 formular. Janë bërë deklarata që janë, s'janë. Nuk është e vërtet që janë 4200 formularë. Qëllimi sot, jo thjesht i juaj, po i gazetarëve, është që t'ulen me durim, kush ka më shumë durim, t'ulen dhe ti, që ose mundën ti numërën një për një, këto formularë t'i shohin. Juve, më falë, juve kamera dhe ju kërkoja vetëm një gjë. Të dhënat personale dhe ato për cilat më shkërkuar që të ruajmë fshetësin, mos i fokusoni, sepse është kërkes edhe firmtarve, po është dhe normali që mos i nxjerrin këto dëna. Janë formular të plotësuar nga delegatët. Kush janë delegatët? Delegatët e kuvendit Partisë Demokratike janë përcaktuar në statut dhe janë nga kryetar seksioni, sekretar dhe kryetar grup seksioni, pra kryesia e degve, janë kryesia përfshidhe antar të bordit të kryesisë pra degve, janë antarë qirit kontarë, deputetët, dhe kryetarë i partisë. Pra, kjo është e parashikuar në statut. Dhe gjithë ta që kanë firmosur, nuk janë antarë të thjeshtë Partisë Demokratike, se kam dëgjuar dhe këtë debat. Janë të gjithë delegat të kuvendit si që përcakton statutit. Verifikimet e emrave i bën Komisioni i Mandateve në kuvendin kombëtar, tha Paloka, që si pas ti kjo është një kuvend i jashtëzakonshëm. Kjo që po bëni ju, nuk arje, se gazetarët, unë e di që nuk i njohin delegatët, edhe unë nuk i njohin gjithë delegatët, asë unë nuk jam për të verifikua ta, dhe asë ju nuk do bëni verifikimin e emrave. Këtë verifikime bën Komisioni i Mandateve në kuvend, si që bën edhe për rastet e kuvendeve të zakonshëm. Edhe në kuvendet e zakonshëm, ka një komision mandatesh që verifikon, filani është delegat, po, është i pranishëm, po. Ky verifikim do bëhet edhe në këtë kuvend, që është i jashtëzakonshëm. Unë vetë, kur të kemë kontakt prapë me firmtarët apo përfaqësuesit e tyre, do i kërkoj një gjë. Që do të ishte e mirë për Partinë Demokratike dhe për transparencën e këtij kuvendi. Që atë ditë, para se të filloj kuvendi, të argëzojnë pak më shumë kohë, qoftë edhe një, apo dy, apo tre orë, dhe t'i marrin me rallë. Ti lexojnë para kuvendit, para jush, emër për emër, edhe firmtarët, dhe të bëhet njëkohësisht edhe verifikimi i mandateve.